E derisa në qendrat urbane kërkohen me shumë kopështe, në disa fshatrat e Kosovës shkollat kanë mbetur me pak nxënës, e madje edhe mësimi zhvillohet i kombinuar. Njëri nga këto fshatra është Braina, e cila vazhdimisht po braktiset nga banorët. Bukurin e fshatit Brain të Podojeves po e shiojnë vetëm pak banor të mbetur në këtë fshat. Një nga të pakët banor është edhe Behxhet Salihu, ku shtëpia e tij gjendet në afërsi të zonës kufitare me Serbinë. Ai thot se dikur ky fshat kishte rreth 250 familje, por mungesa investimeve ka bërë që fshati të boshatiset. Në të llogaritet thuhet se dikur para lutës ka pas rreth 250 shtëpi. Dosa kohët e fundit do të thotë kanë më shumë pak. Dikun 30-40 shtëpi. 2016-2017 duhet nuk ka pas asfalt. Nuk kemi pas të rjet të internetit, telefoni mobil, gjithë që tritë, zakonisht largohen nëse nuk mund mu kytë në rjetët sociale, dhe mësa ne investime nuk ka pas. E rënja e numrit të banoreve verehet edhe në shkollën e fshatit, paralele ndar e shkollës fillore të mesme të ullët Zahir Pajaziti në Orlan, e cila ka vetëm 23 nxënës. Mbajtja hapur e shkollës në Brain për mesëndhënësit është një rëndësie të veçantë, pasi kjo është vetmja gjë që po i mban banorët të pakt në këtë zonë. Komuna ka planifikuar si strategji nacionale, atëherë unë mendoj e vlerësoj shumë këtë prekopim komunës për arsye të mbajtjes së shkollës në Brain, sepse unë mendoj, jo vetëm unë, po shkolla, nëse mbyllet shkolla, mbyllet edhe Katuni. Në kaluamën është majtë, s'po do mja u përmenami me komunitetin tjetër dhe me në nëzënës paralelja. Pse mos mbahet tash me shihem buzë kufitare, kufi me Serbinë. Në Kosovë, trendi i rënjës së numrit të nxënësve dhe banoreve po vazhdon tash e sa vite, ku arsyet janë nga më të ndryshmet, sikurse rënja e natalitetit e deri te migrimi popullsisë, si jashtë apo brenda Kosovës.